Vëllezër dhe motra të nderuara, assalamu alaikum. Shpresoj se jeni duke kaluar një ditë sa më të bukur. Pyetjen e radhës e kemi se çka është tejemmum edhe kur lejohet që muslimani të merë tejemmum. Tejemmum, dhe me thënë në gjuhën anglese ne I themi dry ablution, që në gjuhën shqipe dhe me thënë fërkimi I fëtyrës edhe I duarve kur është në munges uaji. Pra në mënyrë që muslimani ta falë namazin e ti dhe gjatë asaj kohe nuk gjendet uj që aj të merë avdes, ose nuk gjendet ujnë që ofse muslimani është I papastërt që të pastroj trupin e ti, atëherë Allahu Gjele Gjelelhu e ka lejuar edhe ka letësuar e muslimanit që aj të merë tejemmum në mënyrë që ta falë namazin e ti. Tejemmum është përmendur edhe në Kur'an e Kerim, në surën An-Nisa, në surën numër 4, ajetin 43, gjithashtu edhe në surën Maide, surën numër 5, ajetin 6, Allahu thot, felem te gjidu ma en, fe tejemmumu sa'idan tajibe, dhe kur nuk gjeni ujë, atëherë ju e bëni tejemmumin duke I fërkuar fëtyrën edhe duart e juaja. Pra në çfarë mënyra lejohet përdorimi I tejemmumit? Numër 1 është kur muslimani është duke udhëtuar, është udhëtar edhe gjatë udhëtimin e tij posaçërisht gjatë kohës së namazit nuk gjen ujë ai që të marr avdes ose nuk gjen ujë që ta pastrojë trupin e tij nëse është I papastërt, atëherë I lejohet atij që të marrë tejemmum dhe të falë namazin e ti. Dhe më thanë, tejemmum është fërkimi I fëtyrës edhe I duarve në mënyrë simbolike. Në dy, është kur muslimani është I sëmur, ose ka një varë të madhe që ajnë qovë se përdor ujin për të marrë avdes ose për të pastruar trupin e ti, ka mundësi që uji mund të dëmtoj edhe më shumë shëndetin e ti, pra ati lejohet që të merë tejemmum. Kjo ka ndodhur edhe në kohën e pejgamberit alayhis salam, kur një prej shokëve të tij ka qenë I lënduar në kokën e tij, ka pas një varë të madhe, mirë po që ka ndodhë në ditën e nesërme a zgjohet në mëngjes si papastërt dhe njëri nga shokët e tjerë I thot që ti e ke obligim që të pastrosh trupin e tij të merresh gusull, dhe ai e ndëgjon dhe ai e përdor ujin që ta pastroj trupin e tij nga papastërtia, mirë po se rezultat e infektohet varra e tij që kishte edhe ai vdes. Kur ata kthehen te pejgamberi selam dhe I tregojnë se çka ka ndodhur, pejgamberi ju thot se e pas kanë mbytur, Allahi do thot I mbyt ata. Pse s'kan pyetur, domethënë çelësi I ignorancës është kur njeriu pyet për atë të cilën nuk e di. Kjo shumë më rëndësi edhe për popullin ton shqiptar, pasi dihet që jeni duke shkuar drejt dimrit dhe ka mosi nga njëherë në mëngjes, kur muslimani zgjohet në mëngjes edhe nuk ka ujë që në vendet tonë, posaçërisht në Kosovë, ndodhë që nuk të ketë ujë, ose njeriu zgjohet si I papastërt edhe ai duhet që ta lajë trupin e tij që të bën një tush, që të largohen nga papastërtia, do thotë të merë gusull, mirë po ose uji është ngrirë, ose ka ujë, mirë po nuk ka rrymë që të nxehet uji, edhe ajnë që ofse e bën larjen e trupit e ti në atë kohë shumë të ftohtë, ka mosi që ajo ta dëmtoj trupin e ti. Në këto raste lejohet për muslimanin që të merë tejemmum në vend se të guslit ose të avdesit, pra edhe ata musliman të cilet gjenden në spitale edhe nuk mund të zgjohen nga shtrati tyre që të marrin avdes, ose edhe në qofë se zgjohen, kanë mundësi të zgjohen, e kanë një smundje që nuk kanë mundësi dhe thot të përdorin ujin, o shumë rëndësi të mbat mend, vëllezër dhe motrat të ndëruara, që namazi nuk lejon asë një arsye që mos të falet, pra edhe në ato kohëra ku nuk ka uj, ose ka uj mirë, po nuk lejohet për muslimanin që ta përdor ujin, nuk do me thënë që namazi bjen dhe nuk ka nevoj mu falë, namazi nuk bjen në asë një kohë, në asë një mënyrë, për këtë arsye Allahu e ka letësuar jetën e muslimanit edhe në ato rrethana kur nuk ka ujë, ose edhe në ato rrethana kur ka ujë, mirë po muslimani nuk është në gjendje ta përdor atë,
për shkak të ndonjë smundje ose për shkak të ndonjë varre që ai e ka dhe nëse përdor ujin mund ta dëmtoj trupin ose shëndetin e tij. Tash si merret tejemmum? O shumë rëndësishme edhe tejemmumi kryet do thot brenda disa sekondave. Njeriu duhet t'i merr dy duart e tij edhe duhet ta fërkoj dy duart çdo send që vjen nga toka edhe çdo send që e kap pluhuri. Mund të jetë dhe, mund të jetë ndonjë gur, mund të jetë çka do që vjen nga toka, atëherë muslimani i vendos dy duart e tij në tokë, në këtë rast në dhe, në rër, zallë që i themi ne, ose çka do qoftë që vjen nga toka, para se ta fërkoj fytyrën e tij, ai duhet t'i fryj duarve të tij që ta largoj ndonjë pluhur, edhe me ato duar ai e fërkon fytyrën e tij një herë. Pastaj për të dytën herë, sipas mëdhëbit ton Hanefi, ai prap i vendos dy duart e tij në tokë, në dhe, në zallë, rër ose në guar ose çka do qoftë ajo, për të dytën herë i vendos dy duart një herë, pastaj i fryn duarve të tij që ta largojnë ndonjë pluhur, edhe ai e fërkon dorën e djathtë duke përfshirë tamam si të marrim abdest, duke përfshirë edhe brylin e tij, pastaj edhe dorën e majt, edhe kjo konsiderohet si tejemmum. Banemen, tejemmum është vetëm mënyrë simbolike që muslimani të largohet nga pasërtia. Do me thënë numër një që muslimani ta bën jetë që të merë tejemmum në munges të ujit, në ndë që ai të thot bismillah para sa të filloj këtë, në ndëtre të vendos dy duart e ti në dhe, rër, zalë, çka do që vjen nga toka, t'i fry duarve të ti, t'a fërkoj fëtyrën e ti një herë, edhe për dytën herë t'i vendos duart në dhe zalë rër, t'i fry duarve të ti, dorën e djatht t'a fërkoj deri të këbryllat një herë, edhe dorën e majt t'a fërkoj deri të brylli një herë, edhe kjo konsiderohet tejemmum.